Luizi bën deklaratën e habitshme për bashkëshorten e ti, Kiara Tito. Do të habiteni edhe ju se çfarë tregon ai ndër të tjera. Jo vetëm kaq, por Luiz Ejlli ka treguar edhe një herë tjetër se sa shumë dashuri ka ai për Kiarën. Madje ka treguar se gjithmonë do donte që të kishte mundësi të ishte pranë saj në ditët e saj më të bukura, të vështira dhe të mira. Prandaj ai tregohet i hapur me të gjithë ata që e mbështesin në profilin e tij në Instagram.